Dhe i kishe katër persona rresht që në sinkron të paparë ishin Satan. Po në një sinkron të paparë sa që unë po mendoja ore u vjen zëri Eksitim, këtyre, eksitim apo- puro. Eksitim i gjallë. Ha parlato il vate. Nuk e kanë iden sa shumë duhet për me macaru me. Në pikën që unë të humbas kontrollin. E, po kjo gjë i bezdis. Kjo gjë i bezdis këta dhe të Sara, se ngacmojnë, ngacmojnë, ama Sara se humbet qetësinë. Edhe po i nervozon kjo pjesë. Të po knaqsha më shok, të po knaqsha. Pa. A, të bëj mi super hug. Jemi shumë të mirë. Edhe ti Edhe ti je shumë i mirë. Jam tepër i lumtur që ki, të kam thënë që është fillim. Ne do takohemi në Romë shpesh. Po, he burr. Po prit, më prit, U kry kjo punë. Pa mirë, kur, Tani nisi. kur t'jetë, Ja, jo, ja kam thënë gjithmonë. në aty Unë jena. nuk i them shumë vetave që njoh shumë veta, po koha është ajo që është, edhe Indridi e din që shëndetje. Kuba. Edhe Indridi e din që koha është e kufizuar kur je aty, ky përplaset në një vend, unë përplasem në vende tjera. Po takun Roma, di si është. Për ta gjejmë. Pero kur ka personat- Kur personi t'ja vlen. Kur don- të marrësh makinën, të bësh atë gjysore dhe të shkosh takosh e bën. Kur ja Unë vlen s'kam shok, personi. s'kam shok në Romë, kam Edhe shumë pak, unë kam shumë mund të pak. kemi janë dy. Më i zgjedh me kohra. Si, si, si. Shumë, kam njoh shumë veta, po, Po, që, sa dush. Sa dush. Por që me nejt tani edhe me... Po që me i hyp makinës, E, exact. mas i ditën, me shku, me i taku, qile rëndë. duhet me ja vlet. Kjo është situata... Po prit se jemi akoma... E di sa jemi? Je burr, ma. Sa po kena kalu një dhjetën? As... Është i bje. Sa ditë u bën? Do fillojnë të... 15. Të bin puplat, po keq fare. Kur me ndën ti? Pak a shumë. Një perspektiva. Ndoshta më pak se një muaj, do fillojnë të kuptojnë shumë gjëra. Se ti ma Do pro. fillojnë të bin puplat shumë shpejt. Shumë vetave që kujtojnë se janë paprekshëm. Duke i majt fustanin një personi ose duke i ndezur çakmakun një tjetri. Ky nominim jam kurios për shembull. Shumë shpejt. Ky i fundit. Këtë Se do fillojnë të fluturojnë njëri mas tjetrit. Ishin ta thash apo jo që bëra prapë tha kur po këto mendojnë se unë si dëgjoj nga që nuk reagoj. Po edhe.